Shkurta, edhe thoi dhe shkurt bre, pak ma gatë, që si ki marrë vesh që ato shkurt, edhe i një satë me folë se merë vesh. A më edhe për realizim është shumë a problem nëse e thu shkurt. Po de? Qësh është ajo, e shkru vagatë se s'po ata kohë me shkrujt shkurt. E thash që nuk po mduket nuk e ki plan me undoll, duke punu e duke realizu, edhe duke sjell skeqet ndryshme humoristike, këto që jem duke po për momentin në ekran është publiku veç para 20 orve. Po, është dalë prom, për shumbimi, kjo ke kazëz... Hilegjia. Hilegjani, e një gjakë po thojnë Hilegjani. Hilegjia, po, është realizu para një avë qështu. Por vetëm para 20 orëve është publiku? Po, është publiku para 20 orë në YouTube, e lam për ditë pavarësisë, e lam Bimi. Po, Bimi e ka bo skenarin e regjinë, unë e këmë lujtë, unë e Bimi, Naimi. Në përthonë, si më nëllë hiqë, ti tha, spëllalësh. E, Adelin, aktori është si aeroplani. Aeroplani më nëjtë amortizohet, edhe kjerë më nëjtë amortizohet, du të vazhdimisht më konë në levizje. Sa ma shumë të rinë nëjrë aeroplani, u ma i ri, ma i fort, ma i qëndru shumë. Është shumë e vërtit, për një kosisht është edhe problem, e pas kreativitet edhe energji për tanë këto vjetë në skenë. Po tash, asë e këmë Bimin më ka ikë, më ka ikë, po krejtë punë më ka ikë, më tash vishë për lujë. Bimin për bënë skenarë, energjinë, po, u edhe një maj ka pak, po, kur ka, kur është mirë, dishka nuk pritën me lujtë, kur është keshë, dishka pritën me lujtë. Nuk du më nëllë deri në 2013. E ke logarita? Po, se më bënë 50 vjetë në skenë. E dej në 2013 në dëmëllajt. E atërë, e njësi ma të rruhë, ka dole.